Çka mendoni, me sa e di unë, ju dy nuk pajtoni për bankën zhvillimore, a duhet, as duhet me ekzistu? Po, nështë Albulena një në... Hajde, Albulena? Do më thonë pyetja është a pajtohem apo nuk pajtohem me ndërtimin e bankës. Me idenë e bankës zhvillimore. Me idenë e bankës zhvillimore. Atëre, qka është banka zhvillimore edhe qysh ndryshon prej bankave tjera, që tonim dhe të banka që i kemi. Po se këtu po përmenë shumë banka zhvillimore. Kosovë ma këna nevoj tash me në kaldu i qashtë. Shumë zhurme dhe do më thonë pritje që banka zhvillimore ka me nëzidhë neve problemet ekonomike që nuk presë që tjetë ashtu. Me gjithate, do më thonë, ideja një banke zhvillimore është që financoj projektet mëdhoja që kërkujnë shumë kapital edhe që kërkujnë me derisa të realizohen një periud shumë ma fat gjatë. Tash, problemi me bankat tona është që këto projekte që jenë me interes shoqëror prej pami zhvillimore, këto nuk ju interesojnë bankave komerciale, përshka kësa ato edhe kanë shumë rrezikshmërit lartë, edhe rrezikshmërit lartë këthimit, edhe do me thonë mundën mësë me qenë shumë profitabile si projekte, nuk janë atraktive për bankat, duhet marë do me thonë një bank zhvillimore që edhe i financën, edhe i jep do me thonë asistencë teknike pak ju ndihman. Tash, a kemi nevoj na për një bank zhvillimore ajo, ose cilat kishin me qenë objektivat e saj, përshka këse nuk kemi akuma prej qeveris diçka konkrete. Ti dush mu këthy me e këshyrë qëfar probleme shki strukturore në ekonomi, edhe në qëfar cikli biznesorje për me dita ka nevoj për një bank e tilë. A kemi probleme strukturore në ekonomi, kemi sot dush. Për shamull kemi papunësit lartë, kemi klimit pa favorshme të start-upeve, për shamull bankat komercialet e na pak e heqë që financojnë start-upet, që janë bizneset pa konsolidume, bartin rëzik të madhë financiar, edhe për shamull këtë rast pu, bizneset e ndërmarjeve të voglat mesme, bizneset e grave, digitalizimin e tjere tjere. Nishtë përdu më njau konkretizu dhe qëtetarve dhe vetës, për shamull në komunikë kryeministrin të folë qysh në të ardhmen, me ndohet që Kosova me ty si tri, nëse vendos mu martu, e kom një gjatë zgjedhjeve në skapë, e se kryeministrin e zdikon, ti me mujt me njësë ekonomin tonë e familjare, me marrë një banis me një kredi shumë të që e të konvenant. Pra është ideja që kjo me konë pjesë bankës. Nuk besoj që i finanson këtë pjesë. Nuk besoj që i finanson bankës. Nuk funksionon ashtu që shmendojnë qytetarë ndërsta që ka me funksionu, përshka këse një bankë zhvillimore nuk merët me kredi individuale si që merën bankat komerciale. Këto financojnë projekte zhvillimore me interes shoqëror. Qka mund tjetë kjo? Ndërtimi i qerdheve, na këna mas pak ti qerdhe në... Ti mundësh me financu si projekt, po nuk merësh me individ, për shamull ty po të paguj banesën, ty po të paguj normën e interesit. Mundësh me ndërtu një kompleks, ose me financu normën e interesit, ose pak garancion, e kështu me radhë, po jo me kredi individuale. A mundët kjo me ndiku flerin të bankat komerciale, nëse bëhet bankat shqirimore? Po ndikon për keq, pse? Se une me ndoj që zgjidhja problemit është që ashtu që e ka bo rajoni. Na dumi me kriju tregun e kapitalit. Se kemi ndëgju këtu shumë edhe gazetarë që si janë të ekonomistë, kom ndëgju që kanë thënë, na s'kemi nevoj për tregu kapitalit, se e na vetë një vogullë. Qka tregu i kapitalit? Po tregu i aksioneve, bursa, tregu i obligacioneve, që i mundëson qytetarë me qenë pronar të kompanive. Qeveria ka fillu, diçka me bënë këtë drejtëve? Une nuk, na po foljëm tash, nuk ka tregu kapitalit. Maqedonia është 2.1 milion banorë, e ka tregun e kapitalit me 4 miliard euro kapitalizim. A di shka të me thonë? 4 miliard euro thithin investime kompani, korporatat që jënë të listume në bursën e Maqedonisë. 98.000 njësi jënë të listume atë. Kjo i bon konkurencë sektorit bankarë. Në qëtë formë, unë e kisha pas që e mu zhvillu, që banka, një kompani private, me në që i me marë përshemë kredi për bankës, shkon e emiton obligacionin e vetë në bursë. Nëse banka i thotë, përshëna, ti kime pagu 10% interes, thotë jo, se une jam kompani profitabile, i kom gjithë parametrat në regu, une obligacionin tem e emitojnë bursë me 5%. E kjo që atëherë fillon konkurenca edhe s'ki nevoj ti me vendosë një bank zhvillimore. Për arsye, problemi tjetër që une frigoj të banka zhvillimore, fondi sovran pajtona dhe në pëlqenë si dhe, po jo banka zhvillimore, është që nëse ti e vendosë një intervenim ka që dëvrasht në trek. Në më thonë, e vendot, banka zhvillimore, une nuk besoj që institucionet financiare si FMN-ja, banka botnore, kanë me financu bankën zhvillimore. Aja, është e mund që me ka me qenë linjë bugjetore prej qeverisë. Nëse ti futësh, supozojme, 100 milion ose 200 milion, ti ki banka komerciale me kapital shumë të vogël. Që nëse ju bon konkurencë shumë atyne, ato nuk mujnë mi përbalohën.